Emigrantët, ju ikët larg, shumë larg, latë shtëpit, kujtimet, gjithë shka e latë pas, morët u dhën tuaj, gjetët shpres, agas. Shtëpit u boshatisën, nga dita në ditë, nuk kam më zhurma fëmije, por vetëm e rësirë. Një rësirë që vjen pa pushim, lufton me dritën atë pak dritë të mbetur. Ah, sa mal, mal i kujtimit është djegur.